Nga Shkodra Jorida Tabaku, kryetare e Komisionit të Integrimit dhe njëkohësisht deputete e Partisë Demokratike, tha se sfida më e madhe që ka sot politika është besueshmëria. Sipas saj, të rinjt po largohen sepse nuk shohin besim as te qeveria as te opozita. Ajo tha se ndryshimi që prisnin nuk ndodhi as me 25 prill, prandaj problemi është tek politika. Unë e di që sot sfida më e madhe që ka politika është besueshmëria. Edhe t'i bëjmë njerëzit besojnë që me politik gjërat ndryshojnë edhe që unë jam ndryshe, se cili është ndryshe, që nuk janë gjithësoj, se sot është arsye se pse sot rinjt po largohen është se nuk po e shohin besimin ke qeveria, po nuk po e shohin as ke opozita. Sepse ndryshimi që ato prisnin vitin e kaluar në 25 prill nuk ndodhi dhe nuk presin që të ndodhi tani afër dhe ne duhet ta kuptojmë që problemi është tek ne, tek politika, te politika si instrument për të ndryshuar gjërat, për të bërë më mirë gjërat. Për të hequr atë besimin që kushdo që vjen është i korruptuar, kushdo që vjen mendon për interesin e vet, po unë besoj që secili i duhet dhënë mundësia që ta tregoj këtë, se nuk mund ta rraf dot gjoksën dhe të them jam unë ky i vetmi në gjithë Republikën e Shqipërisë që kam këtë aftësi. Ka shumë njerëz të mirë në politik. Edhe unë nuk jam e mendimit që ne jemi më të mirë dhe krahu tjetër janë gjithë më të këqij. Edhe prandaj nuk po përfundon ky tranzicioni, sepse po përsërisin veten me të njëjtat gabime. E pyetur për përçarjen në Partinë Demokratike, Tabaku tha se Partia Demokratike mund të bëhet fituese duke mos sulmuar mendimin ndryshe, pasi sot Partia Demokratike është thika që ndan dhe jo dora që bashkon. Si mund bëhet Partia Demokratike parti më e mirë dhe parti fituese? Si mund të ndryshojë Partia Demokratike? Mund të ndryshojë duke ndryshuar mënyrën se si vepron, duke mos sulmuar mendimin ndryshe, duke u përpjekur që të jetë ajo që bashkon, dora që bashkon dhe jo thika që ndan. E sot fatkeqësisht Partia Demokratike është ajo thika që ndan, nuk është ajo dora që bashkon. Unë kam Partinë Demokratike që 16 vjeçë dhe kam parë ditën e djeshme edhe me pak edhe nostalgji, po edhe me keqardhje, që sot ndodhemi në këtë situatë dhe nuk ndodhemi në një situatë mirë. Sot Partia Demokratike duhet ta njohim që është në një situatë vështirë, sot duhet ta njohim që Partia Demokratike është e përçarë. Dhe ky diskutimi që jemi mirë, që po i përballim sfidave, mua nuk më shkon dhe nuk e bëj dot. Edhe 14 maj, nëse na gjen në këtë situatë që jemi sot, sigurisht që na gjen të përçar, sigurisht që nuk do të shërbej për forcimin e Partisë Demokratike. Po duhet ndryshojmë ne së pari, që tërheqim njerëzit, i bëjmë njerëzit që të na besojnë ne, që dhe njerëzit besojnë që ne do të jemi forca që me vërtet do të jemi fituese. Deklarata Tabaku i bëri gjatë një takimi me studentët e Universitetit të Shkodrës me temë procesi integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian.